Ju njerës që po mirni edhe po i shifni pe i prietoni shoqatat humanitare, po i ndihmon katoliku muslimonit, po i ndihmon muslimoni katolikut pa ndërpre. Këto shoqatat humanitare nuk e kanë bazën në shekullin 19 as 20. Këto shoqatat humanitare e kanë bazën prej të Ademi e këndej. Pejgamberët alayhis salam, të gjithë të Allahu xhalla xhelalu ishin ato në vete shoqat humanitare, ishin ato rënja e bamirësisë. Ata i bëjshin bëmirësi i jehudis, ata që i nesërmen, të nesërmen e patën anëmik të përbetuar, edhe dje, edhe sot, edhe të nesërmen. Islam, çka është fjala islam? Islam prej ka cili kënd dush eja, e ka emnin bëmirësi në fund. Prej ka cili dush kënd fillo, e ka emnin bëmirësi. Fjala islam është bëmirësi, edhe muslimoni po ke në fene vetë, deshti s'deshti në atë rast është bëmirës.